Tani është momenti që personi të cilin e paralajmëruam, po, është që të vjen. Ka ca fjalë për ty. E dini, ma ke bo një surprizë shumë të mirë. Përshëndetje Bini. Kjo, po, mund, mund të rrini aty në këmbë, të këtë, po, të qëndroni aty. Përshëndetje gjithë stafin. Përshëndetje, zoti Ekrem. Ke ardhë për t'i thënë disa fjalë djalit. Po. Toni i cili është në Big Brother. Jam falënderues që ma keni mundësu. Je i mirëseardhur. Faleminderit. Si shkon? Mirë, mirë. Ti? Mirë. Shpia? Mirë. Rahat ke? Mirë. Shyqyr, shyqyr. Ama, qysh janë krejt? Mirë janë krejt, fara ke nga gjithë. Po një pak e emocionu ma më falë. Se kam raport dyqysh me babën si, si, si shok, edhe kum dije që ka me konë ky person që ka me ardhë. Emocionet janë normale? Normal.